që ty të personifikojnë All Stars konversat. Dhe me që gjithmonë i ke veshur, ne thamë, pse jo, dhe këtu në why not të të bënim dhurat një palë konversa. No, pse jo, konversa për Fatmon dhe për Rosa, what the data? Hajde të lutem, what the data? Quick, quick, se nuk shega vetëm me konversa. Hajde të të parë është. Për të ambëlsuar. Kemi konversat këtu në Why Not, kur ke të ftuar Fatma me Tasanin, çfarë tjetër mund të bësh? Çfarë do të bësh? Na e dini numrin ju. Kemi pyetur Alfion. I ke bërë dhurat këpuc, sandale, taka, Fatmës po, tha pa fund. Okej, thash, na thuaj çik numrin e këmbës si e ka vlla se duhet. Okej, unë dua që ti veshim. Edhe unë mezi po pres me të drejtë. Patjetër. Ne nuk mund ta lënim në këtë mënyrë pa hedhur një foto. Foto po e po njerëz, unë edhe për këtë kam ardhur. Foto ai bën re. Se ti ke fotograf gocën, ne nuk kemi. Zemra ime Fatma, ti nuk mund të ikësh nga kjo studio me konversat vesh pa një firmë. Unë mbi të gjitha, nga e famshmja Fatma me Tasani The All Stars Girl, të lutem zemrën. Fua, më vër firmën. Më vër firmën tënde. Prit. Tani ti ke shkrytur Roza, me një zemër, qa du bëjun tani, du shkruaj Fatma? Okej. Okej. Fatma, një zemër. Tani! Rej, të lutëm, hajde na bëj një foto, lasë pjeshka sa why not. Lasë pjeshka sa why not. Dyja këshu me konversat ngrit. E shetë që janë shumë të mira. Ja, në fakt, a me ndosh. Po, për zotë, njëse këtër se duke ka prezentuar gjithmonë why not i kështu, do me thonë. Do me thonë. Ose kuptoj që se ka prezentuar why not i kështu, do me thonë. Like...